السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أشت هرام مها كيرات فيبا أوس إمايلا سيانتم شكو بردولة يا نقبان أشت هرام دول هكريمي ثيريا تشيرسافة أوس باس فوردافة تفيب فاشفة أبو تإيميلا في بريفات أشت إندالوار بر بوس نراستة كور një vefaqe e sulmon islamin dhe muslimanët, apo përhap fenomene, apo përhap dhe thot gjera të dëmshme për ne si musliman dhe si popull në vendin ku jetojmë na. Atëherë, kjo është thjesht një kontribut për të ndalë të keqen. Mirë po, faqet e përgjeshme të lajmeve të informatave që as bëjnë dëm, as dobi, të paanshme në këtë drejtim, apo e-maila personal të njerëzve, atëherë bëhet kjo e ndaluar, sepse duhet të ruajmë privatitetin e secilit njeri dhe secilit subjekt, secilit organizat. Por pas në raste kur ata përhapin hel dhe bëjnë dam, atëherë ajo është mëhabet tjetër. Mire po, për derisa janë gjërat e përgjeshme, e kemi të ndaluar të mirimi me këtë gjë.